Nusret i famshëm takon shqiptarin në Mykonos. Përgjigja e pike kur ai rrëfen se është turk. Nusret, guzhinier i famshëm turk i njohur ndryshe dhe me novkën Salt Bae, mori famë botërore pasi videot e tij u bën virale në rrjet. Ai njihet për mënyrën e veçantë se si kripos mishin dhe klient ka pasur disa shqiptar VIP që e kanë provuar gatimin e tij në restorantin në Mykonos. Turku ka publikuar në storin e tij një të moshuar shqiptar dhe ka çmendur të gjithë shqiptarët me bisedën e shkurtër që ka zhvilluar me të. Fillimisht guzhinieri e ka përshëndetur në greqisht, por i moshuari shpjegon se është shqiptar. Më pas Nusret i thot se ai është turk, ndërsa shqiptari ja kthen: "Jemi vëllezër."